10 grupi parlamentari Partisë Socialiste ka diskutuar mbi procesin e riorganizimit të kësaj partie. Lidhem me Ergysin për të mësuar më tepër. Ergys, të përshëndes, çfarë po ndodh tashmë? Nisi të përshëndete. Deputetët e Partisë Socialiste po e ndajnë angazhimin e tyre, të themi, në dy fronte, angazhimin politik parlamentar dhe angazhimin politik partijak. Në angazhimin e tyre politik partijak bëhet fjalë për pjesëmarrjen e tyre në komisionet parlamentare, po ashtu edhe në seancat parlamentare. Këtë të njëjtë kemi një seancë parlamentare ku deputetët e Partisë Socialiste do duhet të jenë prezent për të votuar nismat të cilat do të hidhen për votim. Ndërkohë që kemi një angazhim të dytë, pra angazhimin politik partijak të ligjvënësve socialist, një angazhim rëndësishëm pasi Partia Socialiste po është futur tashmë në një proces të rëndësishëm riorganizimi. Në Asamblen Kombëtare të Partisë Socialiste zhvilluar të dielën e kaluar, është miratuar plani veprimit, sipas të cilit nga periudha 15 shkurt deri në 15 mars do të zhvillohen zgjedhjet e brendshme për drejtuesit e degëve të Partisë Socialiste dhe të strukturave drejtuese të Partisë Socialiste në terren. Ndërkohë që më pas do kemi një proces të dytë zgjedhor të Partisë Socialiste ku përmes parimit një antar, një votë do të zgjidhen delegatët e Partisë Socialiste për kongresin e kësaj force politike, kongresi i cili pritet të zhvillohet në datën 12 qershor, datë e cila përkon edhe me 33 vjetorin e krijimit të Partisë Socialiste. Në kongresin e qershorit pritet që të votohet, të zgjidhet asamblea re e Partisë Socialiste, nga e cila më pas në një mbledhje të parë të saj do të zgjidhet edhe kryesia e re para kupolat drejtuese e Partisë Socialiste. Në mbledhjen e dieshme të grupit parlamentar, kreu i grupit parlamentar socialist Bledi Çuçi ka kërkuar një angazhim më të madh të deputetëve socialistë në terren për të qenë pjesë aktive e gjithë procesit riorganizimit dhe të zgjedhjes së strukturave të reja të Partisë Socialiste. Pra, deputetët e Partisë Socialiste tashmë janë përfshirë në një me një qasje të re, me një angazhim shumë të ri politik partijak, i cili synon pra gjithçka në varësi të zgjedhjeve parlamentare të pranverës së vitit ardhshëm. Po, shumë faleminderit Ergys për gjitha detajet që përcolle. Faleminderit ju.